Jolan, ne folim për efektet anësore, për pasoja që ka shkaktuar kjo mikroplastik, po tani tek bebet, tek fëmijët. Sa të rrezikuar janë bebet nga kjo mikroplastik që transmetohet nga qumësht i gjirit? Bebet janë shumë fish më të rrezikuara, sidomos pa bërë moshën 2 vjeçare, sepse metabolizmi i tyre nuk funksionon. Jo nuk funksionon siç duhet, por le të themi nuk është i përgatitur mjaftueshëm për të hequr këto elemente, këto toksina. Kështu që mund të dëmtohen veshkët e fëmijës, mund dëmtohet mëlçia, fëmia ndoshta nuk mund të zhvillohet normalisht ashtu siç duhet. Kështu që idealja do të ishte që nëna sidomos përpara se të ngelet, jo përpara se të ngelen shtazan, por gjithmonë kjo pjesa e ndërgjegjësimit duhet të jetë gjatë gjithë kohës, por të paktën edhe këto shishet për shembull që ushqejnë fëmijën me qi. Mundësisht shishja të jetë e qelizës, ne kemi parë që e marrin për shembull qumshin e nxehtë, qumshin formule, hedhin atë plastikën, edhe biberoni është sërish plastik. Ajo është sërish plastik, po të paktën të minimizojmë më shumë, të reduktojmë më shumë sa neve mundemi se fëmia normalisht nuk mund të marrë plastikën, megjithë qelçin do ta thosha. Por megjithatë të largojmë atë pjesën e plastikës aty ku mundemi. Ishte i parëzisë komente faktikisht. Sa mund të ndërgjegjësohemi. Patjetër, parëzisë komente tek person tek ata të cilët kishin lexuar studimin dhe thoshin që ky studim mund të ishte bërë dhe mund të ishte sponsorizuar ndoshta edhe nga kompanitë të cilat prodhojnë qumshtin pluhur. E kuptoj. Pra, mund të jetë edhe kjo një ndër ngacmimet, le themi, megjithatë, edhe nëse është sponsorizuar nga ato, neve na bën mirë. Na bën mirë sepse duhet të krijojmë, le të themi, ato paradigmat pozitive, pra të jemi më të ndërgjegjshëm që përpara se të shkojmë të blejmë diçka, të dimë nëse për shembull një shport të frutave, një gjë shumë e thjeshtë, a mund të blejmë shportën, kemi dy versione, kemi një shport frutash nga druri, kemi nga qelçi, kemi nga plastika.